Mirë, do të ndalemi tani në të tjera zhvillime, do të shkojmë në lidhje të drejtë për drejtë me kolegen Ledina Jakimi, ka pranë vetes edhe Genci Kordelin, drejtori integrimit dhe projekteve strategjike në Tiranë. Tirana është përzgjedhur si kryeqyteti mesdhetar i kulturës. Përshëndetje Ledina, përshëndetje edhe zotit Kordel. Nertil të përshëndes, ashtu si që theksuat edhe ju, pas dy titujve të rëndësishëm si Tirana Kryeqytet i Rinis dhe Tirana Kryeqytet i Sportit, tashmë Tirana ka marrë një tjetër titull i cili do vjet në zbatim në vitin 2025. Po, për të folur më tepër për këtë titull, unë pranë me kam Genci Kordelin, drejtor i integrimit dhe projekteve strategjike në bashkinë e Tiranës. Drejtor të përshëndes dhe shumë faleminderit për intervistën. Mund më të tregoni pak më tepër çfarë është ky titull dhe çfarë do të thotë ky titull për Tiranën? Përshëndetje dhe faleminderit për intervistën. Ky është një titull, një tjetër titull në vazhdimsinë e angazhimeve të Bashkisë Tiranë për ta vendosur kryeqytetin ton në fokusin e vëmendjes rajonale dhe ndërkombëtare dhe pse jo dhe kontinentale. Një rrugëtim i nisur me titullin Kryeqyteti Evropian i Rinisë për vitin 2022, Qyteti Evropian i Sportit 2023. Përgjatë vitit 2024, Tirana do të mbajë presidencën e B40-s, i cili është një organizëm ndërbashkiak i rreth 40 bashkive të rëndësishme të Ballkanit, fokusuar kryesisht në temat bashkëpunimit mes shteteve dhe bashkive, si çështje të rëndësishme si qëndrueshmëria klimatike, ndryshimet klimatike, mjedisi e me radhë. Ndërkohë që titulli Kryeqyteti Mesdhetar i Kulturës dhe Dialogut është një titull që jepet nga Unioni për Mesdheun. Unioni për Mesdheun është një organizëm ndërqeveritar me 43 shtete antare, janë gjithë shtetet e Bashkimit Evropian, gjithë shtetet e Ballkanit dhe gjithë shtetet që të lagen nga Mesdheu, përfshirë shtetet nga Lindja e Mesme dhe Afrika Qendrore. Në thelb, në esencë të këtij unioni që ndron procesi i Barcelonës, që ka nisur në fillim vitet 2000, e më pas është kthyer në një union ndërqeveritar, i cili fokusohet mbi bashkëpunimin multilateral të vendeve të Mesdheut, çështje si kultura, çështje si demokracia, çështje si tregtia, çështje si drejtat e njerëzit. Dhe ky union jep edhe këtë titull për kryeqytetin mesdhetar të kulturës dhe dialogut. Ne bëm një aplikim shumë dinjitoz, të bazuar paka shumë mbi ato që për cilat ne jemi krenar, pra ne si Shqiptarë, ne si Tiranës, si një vend i cili ruan disa, le të themi, karakteristika shumë të veçanta, harmonia fetare, mirëkuptimi, bashkëtesa e paqt mes komuniteteve fetare. Thelbi i aplikimit tonë është Tirana Bridges, Tirana si një ur mes qytetërimeve, mes kulturave, mes gjuhëve, dhe traditave historike, dhe të gjitha këto do t'i shpalosim përgjatë një viti aktivitete, si që kemi bërë në vitet e tjera. Pra, çfarë do të sjellë edhe një herë për gjithë publikun ky titull? Titulli Tirana, Kryeqyteti Mesdhetar i Kulturës dhe Dialogut. Ajo që ne presim s'pari është që përgjatë vitit 2024 të angazhojmë të gjithë aktorët e interesuar që merren me çështjet e kulturës dhe dialogut në qytet, për të krijuar një agjend të bukur, interesante, ndjellse me evente kombëtare dhe ndërkombëtare. Sigurisht që do të angazhojmë të gjithë anëtarët e Unionit që disa nga eventet ndërkombëtare që Unioni ka të ndodhin në Tiranë, siç po ndodhin në rëndom tani eventet ndërkombëtare në kryeqytet. Dhe pastaj do të ketë edhe fondet e alokuara për shoqërinë civile, grupet rinore, grupet kulturore, të cilët do të zhvillojnë aktivitete në emër të këtij titulli, siç kemi bërë dhe me titullin e rinisë apo me titullin e sportit. Që do i vinë në nëndim grupeve të ndryshme në Shqipëri. Në Tiranë ne jemi, domethënë detyrimisht jemi të kufizuar që t'i bëjmë këto evente në Tiranë. Kordeli, çfarë sjell kjo për ekonominë e Tiranës? E kam fjalën për turistët, gjithë këto organizime. Ndjes se nuk ju dëgjoj mirë. Gjithë këto organizime që bën kryeqyteti në ekonominë e Tiranës, ky titull. Po, shiko, s'pari një herë fokusi ynë si bashki, aspirata e kryetarit të bashkisë, duke ndjekur pak edhe trendin qeveritar, ka qenë që ne ta sjellim Tiranën në fokusin e medjave ndërkombëtare, në fokusin e organizmave ndërkombëtare. Të gjitha këto sjellin vëmendje, spotlight. Kjo vëmendje përkthehet në ndjekshmëri, përkthehet në numra të cilët vizitojnë një vend caktuar apo një qytet caktuar, sepse praktikisht i del emri, është reklam.
thuhet që nuk ka reklam të keqe, sigurisht që nuk është reklam e keqe ti jesh kryeqyteti evropian i rinisë apo kryeqyteti mesdhetar i kulturës dhe dialogut. Numrat e rritur të vizitorëve në vendin tonë dhe në qytetin tonë janë një provë e faktit që dhe ne kemi kontributin tonë, ne si bashki apo kryetari i bashkisë në këtë, le të themi, rritje të vizitueshmërisë të vendit. Ne këtë pritshmëri kemi. Po të marrë një shembull si sa i përket për shembull qytetit evropian sportit. Ne kemi mbi 10 evente ndërkombëtare sportive të ndodhura në Tiranë përgjatë vitit 2023. Po flasim për kampionate ballkanike, kampionate europiane deri dhe kampionate botërore. Që do të thotë janë mbështetur me suport financiar nga bashkia apo nga qeveria, po ndërkohë po flasim për qindra e mira sportistë, trajnerët sportistëve, familjarë, tifoz, të cilët kanë ndjekur këto aktivitete sportive në qytet. Kjo krijon ekonomi, po flasim numra të rritur të mëdhenj financiar për njerëz të cilët vinë, akomodojnë, hanë në Tiranë, shpenzojnë para në Tiranë, blejnë kinkalerira në Tiranë, paguajnë dhoma hotelin në Tiranë. Pra, qëllimi në terma ekonomikë është që ne të rrisim vëmendjen, spotlightin mbi qytetin tonë, dhe sigurisht që efekti më i madh financiar është përmes turizmit. E qartë. Mirë, faleminderit Ledina, faleminderit edhe Zotit Kodheli dhe suksese. Sa më shumë aktivitetet kemi ndërkombëtare, sigurisht për ta kthyer, në fakt është tashmë Tirana është një markë, një pasaport për turizmin, për të gjithë të huajt. Mirë, falenderoj Ledina Hakimin dhe Zotin Kodheli nga Bashkia e Tiranës. Shkojmë